Reagon Meri për skandalin që I ndodhi me familjen e saj. Ditën e sotshme në media ka qarkulluar një lajm I komentit nga një ndjekës I saj Meri të Love Storyt, që duhet të kishte kujdes nga Meri dhe familja e saj, pasi gjyshja ishte vallxore dhe me nam, madje në Elbasan. Pas këtij lajmi ka qenë vetë Meri ajo që ka reaguar në inbox. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Meri ka thënë për ndjekësit e saj se ky lajm nuk është as pak I vërtet. Kjo është një gënjeshtër që po fyeni një person të vdekur. Është shpifje dhe shumë fyese sepse familja ime është shumë e respektuar në Elbasan, ka thënë Meri. Nëpërmjet këtyre fjalëve Meri ka reaguar duke mos lejuar që familja e saj të përbaltet. Thank you.